Disa det, më pare doli lajmi se Robert Berisha u pa në dark me modelen italiane Maria Bove dhe pastaj ishte ajo e cila publikoi videot duke u puthur dhe përqafuar me të. Subscribe kanalin Shqipfy që të silet reate fundet nga show Bizi Vendor. Donë se nuk ishte ndonjë reagim nga Nora Istrefe për lidhjen Erich të Robertit. Aja sot publikoj një selfie ku shiet me një naz mjaft të vlefshme në gisht. Nora shiet me krim të lejt, në flok të lëshuara teksa dorën e mban, afër fytyrës ku edhe merë vëmendjen, u naza me shëmgur të qmuar. Kjo u naz mund të jetë thjesht rastësi për fansat e këngëtarës, nuk kanë vënuar duke filluar aludimet për ndonjë të rej, rrethjetës romantike të Nora Istrefit.